Mbrojtja e ish kryetare të kuvendit Kadri Veselit kanë kimuar në dhomën e apelit të gjykatës speciale një vendim të gjyqtarit të procedurës paraprake që lidhej me shkelje kushtetuese, konkretisht e drejta e barazis para ligji dhe garancia kundër gjykatave të jashtëzakonshme. Në lidhje me këtë, avokati Skënder Musa thot se gjykata speciale është duke u treguar selektive. Me bindje të plotë. Mbrojtja i shkryetarit të kuvendit Kadri Veseli ka ankimuar në dhomat e apelit të gjykatës speciale një vendim të gjyqtarit të procedurës paraprake që lidhej me shkelje kushtetuese, konkretisht e drejta barazis para ligjit dhe garancia kundër gjykatave të jashtëzakonshme. Duke gjykuar në bazë të së drejtës ndërkombëtare dhe anashkaluar të drejtën vendore, mbrojtja konstaton se gjykata speciale po diskriminon Kadri Veselin në raport me të akuzuarit të tjerë në rrethana të ngjashme dhe si rrjedhoi po sillet si gjykatë jashtëzakonshme në kundërshtim të ninit 103 të Kushtetutës së Kosovës. Ekipi avokatëve i udhëhequr nga Ben Emerson ka konstatuar se dhomat e specializuara po zbatojnë një ligj material të ndryshëm nga gjykatet e tjera të Kosovës në shkelje të parimit të barazis para ligjit dhe mbrojtjes kundër diskriminimit, duke e kthyer de facto gjykatën speciale në gjykatë të jashtëzakonshme. Në lidhje me këtë, avokati Skënder Musa thot se gjykata speciale është duke u treguar selektive. Procesin e drejtë gjyqësore ka hënëtoni edhe Kushtetuta e Republikës Kosovës, Konventa Europiane për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit, por edhe vetë Karta e Kombeve të Bashkuara, të cilën janë të obliguar të zbatojnë të gjitha shtetet dhe territoret autonome apo të administruar nga administratë ndërkombëtare. Në këtë aspekt, po mendoj se gjykata speciale është duke treguar edhe selektive, edhe nuk është duke zbatuar dispozitat ligjore që janë në fuqi dhe që është obliguar me zbatuar. Musa i bindur shprehet se gjykata speciale në këtë rast po bën shkelje të drejtave të njerëzit. Nëse i referohemi provave, në radhë par provave se si i vepën në mënyrë selektive mbrojtjes dhe të akuzuarve, paraqet shkelje fundamentale të drejtave dhe lirive themelore të njerëzit, për shkak se në momentin e ngritjes së akt akuz, mbas sistemit kontinental të drejtësisë, mbrojtja dhe akuzuari duhet të kenë të gjitha provat në dispozicion. Ndërku avokatet e Veselit kanë pohuar se ndonë se formalisht ligji për dhomat e specializuara, thekson se ka për qëllim gjykimin e personave të dyshuar që lidhen me raportin e Dick Martit, dhe se si pas mbrojtjes e Veselit, në çdo rast nuk ka asnjë justifikim se përse personat e dyshuar në raportin e Këshillit të Evropës duhet të gjykohen si pas një ligji material të ndryshëm në kundërshtim me parimin e barazis para ligjit. Mbrojtja Veselit thosë se gjyqtari procedurës paraprake gaboi duke u mbështetur ekskluzivisht mbi vendimin e gjykatës kushtetuese për rastin e dhomave të specializuara.